Kruja një trashëgimi historike dhe me vlerë të pashmuara, po shkatërrohet çdo ditë më shumë për shkak të keqeverisjes së kësaj majorance. Ky është konstatimi i kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama, i cili pa nga afër se sigurorët e hapura në malet e këtij qyteti po e shkatërrojnë atë. Kryesocialisti Rama tha se duhet të ndalohet me njerë shkatrimi këti qyteti, ndërsa ftoi banorat e zonës që në 23 qershor të votojnë për Partinë Socialiste dhe rilindjen e vendit. Është një nga pikat më të kërkuara për të vizituar dhe normalisht kështu duhet jetë, është shëmbulltyra më kuptim plot e domosdoshmërisë që në 23 qershor ky rënim që tek kryja gjen pamjen e vetë më rënqese, të marë fund. 100 kamion me gurë çdo ditë për të tërhequr zvarr historinë deri në zhduke, njësoj si që tërhiqeshin ata robrit me kuaj në mënyrën më të pamëshirshme, janë dëshmi kuptim plot e domosdoshmërisë për ndalimin e menjëhershëm me vot. Një tjetër problem madhor që po shkatron dhe po humb identitetin historik të krujës janë edhe ndërtimet pa leje. Duke sulmuar qeverinë e kryeministrit Berisha se po shkatron vendin, zoti Rama tha se kjo situatë duhet të ndalet menjëherë. Kur ndërtimi pa leje në zemrën e historisë së këtij kombi dhe në një nga pikat e rëndësishme të historisë së Evropës arrin të shkojë deri në nuk e di sa ka dhe atje, do me thënë që këtu jo thjesht ka rënë shteti, por këtu qeveria e vendit që duhet të përgjigjet për gjithë mbarvajtjen e punëve, ka ikur në drejtim komplet kundërt me interesat, me aspiratat, me ardhmërin e popullit shqiptar. Është një tradhë kombëtare e mishëruar në barbarin që po i bëhet kësaj vatre. Gjatë vizitës së tij në Kruj, zoti Rama takoi nga afër banorët e zonës, të cilët shprehen shqetësimet që ata kanë.